Ndërën jetë në spitalin e Shkodrës, qifti beshorbe Adem dhe Sadie Sula që u aksidentuar një ditë më parë në aksin Shkodër Koplik. Ata po udhëtonin me motor, kur u përplasën nga një autobus që kthehej nga Mali i Zi me dhjetra pasagjer nga Lezhë, të cilët ishin për vizitë turistike. Policia po heton mbi rrethanat e aksidentit të rënd me pasojë dy viktima.